Një strategji që kam bërë kur kam qenë zëvendës ministre e arsimit, strategjinë e edukimit gjatë gjithë jetës, që do të thotë njeriu, dhe kjo është këshill për të gjithë ata që na ndjekin, sidomos për të rinj, që kur nuk duhet mendojnë se do marrin profesionin e parë dhe si thot populli, kur nusja vjen në shtëpi, atje ku kalle këmbët të rënë që dhëmbët, gjatë gjithë jetës jeta do t'i ofrojë dhe shumë mundësira për t'u shkolluar, për t'u profesionalizuar, për të marrë edhe tituj të tjerë dhe forma të tjera, të cilat në fund të ditës i shërben individit. Pra, nuk janë varse që vijen për zbukurim, po janë investime që ti ke bërë të cilat të shërbejnë ty, pa dashur të tregosh me modestinë e thjeshtë të kuptosh që gjithçka që ti ke bërë, e ke bërë për një qëllim, për të profesionalizuar mirë, për të perfeksionuar mirë, por njëkohësisht për të përdorur mirë gjuhën shqipe, për të përdorur idet shumë mirë dhe për të kuptuar që liria jote mbaron deri aty ku fillon liria tjetrit. Ju nuk e keni lënë kur arsimin, nuk i keni lënë kur të rinjt, edhe pse keni qenë angazhuar politikisht. Shumë politikan, realisht kur nisin politikën, ndoshta është një fushë që të merë shumë dhe e lën në harres profesionin e tyre të parë, le të themi. Ju nuk e keni bërë këtë gjë. Pse ka ardhur kjo zgjidhje? Është dashuria juaj e parë, ajo që ju mban? Dashuria e parë ka titë kënda, jo, kështu që mos e ngatrohet dashurinë e parë. Do ta quaja si puna e Anteut. Anteu forcën e gjente pikërisht ke toka. Unë mendoj që jo rastësisht zgjedhja ime e parë, profesionit të parë, ka qenë profesioni i mësuesis ose i filologjisë, studimet filologjike. Megjithëse fillimet e mia nuk i kam filluar në shkollë, i kam filluar në shtëpinë botuese tetë nëndori dhe dua të përshëndes se kam patur fatin që të punoj me Bergjvarsin, me Isuvrionin, me Edmond Tupen, me Mira Meksin, me Frida Idrizin, me kastën e më të mirëve intelektual shqiptar dhe unë jam shumë, po shumë mirënjohëse që në moshën 21 vjeçare, unë arrita që të ulesha me këto burra dhe gratë të mençur të kombit dhe të më jepnin tharmin e vlerës intelektuale, sociale, më dhanë të kuptoja që nuk duhet të kem frikë nga e paditura, po duhet të luftoj për të bërë më e mençuruar dhe më e ditur.